knatësi e madhe dhe një privilegj edhe jemi që sonte unë afër vetës I kam disa njerëz që në fakt jam rrit ndoshta me frymën e tyre dhe jam rrit bashkë me ta. Është knatësi e madhe, Ganimeta Jashanica, Ramadan Krasniqi, Ferit Zekolli janë pjesë e kësaj tavoline të ngrohtë një kafe me lavë. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Për mua është një knatësi shumë e madhe, po aq më tepër është një ndjesi e veçantë, për shkak se unë për veti personalisht e mbaj mend shumë mirë gjyshret e mia, I mbaj mend domethënë çfarë dashnie kam marrë për tyve dhe çfarë dashnie kam jap. Sot është dita ndërkombëtare e gjyshrive. Ju e keni përjetuar të ndjenjë, domethënë spari ndoshta I keni përjetuar edhe vetë gjyshrit e juj për mi pas, edhe sot ndjenjat mi pas nipat e mbesat. Apo më tregoni pak për atë kohën e juj, po më intereson Ganimet raportet tuaja me gjyshin e me gjyshen. Në fakt, unë e kom pas, domethënë e kom taku vetëm nanën e babës, gjyshen nga ana e babës. Edhe po është e vërtet që ndoshta sa je fëmijë nuk I akcepton shumë gjana, po kur fillon me u rrit, më kujtohet gjyshja ime ka vesh këmisht pëlhurës, me ato rruzat e punume, edhe me atë shamin e bardhë në gjitun këto. Ajo ka qenë pak prej shëndetit e lodhëm, po mdoket që halaja një erën e gjyshes. Edhe ajo knaqësia, ajo dashunia që shka dit me na afru, që shka dit me na dash, që shka ka dit me na këshillu, edhe pse ka qenë e ullun edhe jo me shëndet mirë, ka qenë knaqësi, bile shumë shpesh, sa ajo ka qenë me argjën e vogël, po shumë afër, I kemi pas shtëpiat me 2 hymje, edhe shumë shpesh I thësha gjyshe, ti pidon këta fëmit, këto, që po jeton këta pidon ma shumë se njëve. Nuk është e vërtetë, krejtve ju du një saj, Dani? Unë për fat keq nuk kom pas I kom pas gjyshin edhe kanona dhe ka baba, gjyshin edhe gjyshin, po nuk kom pas rast me I taku për shkak se ka ndru jetë shumë ma herët se unë me le dhe nuk e kom atë ndjenjen me pas gjysha apo gjysh, nuk di me spiku. Për ndjesin që ti e gjysh sot ato e di që këna me spiku edhe e di që është, po e ki përjetu me pas gjyshe? Vetëm gjyshe edhe atë të dajt, se sikur se dhe Dani që tha si kom arrit as gjyshin nga baba. Këto, po, shpis atë gjyshin sigurisht ka qenë dashnije hatashme shumë na u mundojke e gjora e djera, me na këqyr, me na dasht, me na qit me ngrën, gjitha ato është knatësi e madhe dhe atëri si kanë pas të kushte si kurse ne I kemi, por prap është shumë mirë me kenë gjysh edhe gjyshe. Po me që ato kushtet e vogla, knatësia ka qenë edhe lezeti shumë ma I madhë se tash. O Zotë, kretë mu këthy një përjetim ku në fakt gjyshja merke me veti, kësare që shkaj këtë dhe vetë, o kone pa monshme. Dhe me thonë të dajt e babit, unë kom lejt jash zakonisht shumë, për shkak se gjyshja gjithë mund me veti më marre. Unë kom pas fatim I përjetu, dhe me thonë edhe gjyshen prej mamit, edhe gjyshen prej babit, gjyshin prej babit, po gjyshin prej mamit jo, nuk kom pas. Okej, po këthejmi tash të kjo. E keni përjetu, dhe me thonë, e dim qëfar ndjenje, qëfar emocioni, dhe me thonë, qëfar dashni e keni marrë, dhe me thonë, Ganimeta edhe Ferit dhe thatë për gjyshëve, Dani nuk e pas ka marrë, po sot po I jep. Sot po I jepni, dhe me thonë, që Ganimetja e tha, dhe me thonë, është interesant kjo edhe ura e juj, dhe me thonë, këtu për shkak që tha, ma shumë na I donë ata, na do neve këtu, se na ljarë këta, ju po e përjetoni vetë mi pas edhe thmit, mës mi pas një patë mbesat edhe që I keni maton Kosovës, që nuk janë brenda për brenda. Po më intereson pak me dit ajo ndjenja kur e kuptut për herën e parë se cili prej juve që po boheni gjyshe dhe gjyshe. Qyshe morët lajmin, qyshe pritet lajmin? Unë në fakt pak jam bo në moshe e re gjyshe, moshën 43 vjeqare.
Më ka tregu djali që po bëhesh gjyshe. Ka qenë një emocioni pa parë, një gaz. A i thash, po më këqyrë, për çka po keshe? Thash, unë jam shumë e lumëton, unë jam shumë e gëzume, thash që po bëna gjyshe, edhe që po e përjetoj, edhe pse ajo moshë është pak që njeri ju hale mendon për vetën. Në atë periudhë hale ko mendu për karierë, për kangë, për... do më thonë se kom prit, që ka me qenë qaj momenti, po atë moment e kom prit shumë mirë. Shumë mirë. Edhe është shumë interesant që me nipi ose mesa maj madhe e ka një dashuni që është veçantë, edhe për çdo gjë mas shumë ti interesohesh për ta. Ndoshta ndonjëherë s'di me shpreh, po çdo gjë, çdo sukses, për çdo gjë mas shumë ti interesohesh për ta. Sepse të mbet ajo dashunia, ajo lidhja e parë, edhe të tjerë t'i danë, edhe të tjerë nuk i ndanë, po i pari është shumë interesant, është një lidhje shumë e madhe me unë e kam besë, Kleen, edhe i gëzona shumë sukseseve të saj, ajo jeton edhe vepron në Amerikë, është një fëmijë shumë inteligent, për çdo vit zgjidhet studenti i vitit, është kënaqësi shumë e papërshkrume kur ti i marrëm këto lajme prej djalit edhe prej nusës për ta, sepse ajo është në atë periudhën që tash është pak ma e tërhekun, është e mbyllur ma shumë në vetvete, nuk dën shumë shoqnin, kur i thesha, hajde reqtu me nanin, bisedojmë, bojmë mua abet diqka, po ma e tërhekun se këta dy fëmijët, Bora edhe Leka, edhe vajzat e vajzës, Danina dhe Lura, ata ma sjellën me gjyshin, ndërsa ajo pak ma e tërhekun, sepse është në atë periudhën që është në atë moshën e adoleshencës. Edhe moshë adoleshencës, por edhe pak largësia. Edhe pak është largësia që është ma e tërhekme prej jush. Dani, e mbanë mend lajmin kur ta japi vajza? Unë jam bë gjysh për herën e parë para 11 vjetëve. Qika e dy Dona, ajo e para ka lind, se ajo e martu, e dyta o martu për para të madhës. Edhe normal, Ganja e tha shumë mirë, e spjegoj shumë mirë. Knatësi e pa përshkrume, po tash ma si më kanë bo, për ndryshë jam 9 herë gjysh. I kom 5 nipa edhe 4 mbesa. Anisin e kom të parin, Iljanin e kom 2-tin, Alinen e kom 3-tin, Binaket, Aljen edhe Asjen. Mande i kam 2 nipa tjerë, qikes vogël të fjandës, Daedin edhe Edenin. Mande i kam qikes madhe, se qika madhe i ka 5 fëmijë. Një djalë, faleminderit, edhe 4 qika. Mande i qika madhe ka linda 5 fëmijën e 5, Ainën, edhe Dona djalin e dytë, Arisin. Nuk di. Sigurisht fëmijët tani kena desht shumë. Nuk muj me thonë që si kemi desht, bile për shfrytëzoj rastin në përmes emisionit tonë me ju kërku falje qikave të mija, kur i shoh qikat e mija me nipa e me mbesa me fëmijët tënve, unë e idioti. Vend që me puth qiken te me mas pari, unë e tranona mbas nipave, mbas mbesave, e në fund, i puthi qikat e mija. Kështu që publikisht, po ju kërkoj falje qikat e mija, Fjolina, Dona, Fjanda, kur po ju teshi do njerë në rrugë, kur po jeni me fëmijët juj, e mas pari pi puthi, e pi përshafi, e pi du, e po tranona mbas fëmijëve t'juj, më falni, po ma kanë marrë shpirtin në zemrën, s'kam çka me bo. Dashnia. Kjo është dashnia për nipat e vetë. E vërtet.
Unë ndoshta edhe pse fëmijët e mi se kanë nonën, normal që 14 vjetë e gjys e minja ka ndru jetë dhe unë shpirtnisht i du fëmijët, po sigurisht që edhe njëherë ma tepër mundësona, e di si s'ka mundësi, po mundona me jau zavendësu edhe me jau kompenzu edhe dashnin e gjyshës. E di si nuk është e mundshme mirë, po mundona sa po muj. Edhe ku gjosë mjetë tjetër që me thonë, Zotë Allah faliminderit që më ki bo me nipa me mbesa se mu për veti ma ka ndrejt jetën. Jem shumë i lumtur. Ganja të rëgoj dhe më thonë që momentin kër i ka të rëgu ka qesh. Dan, kur të ka arë lajmi për herën e parë, po bosh gjysh, qysh ke reagimi jëtë? E tha Ganja, s'po thonë. Kry. Nuk bëhe tush. A Gjeferit? Po, tash shka të flasim, para prakisht e thanë edhe Ganja dhe Dani, por me të vërtet është kënaqësi e madhe, jo vetëm ne këtu, çka jemi sonte në emisionin tuaj, por besoj gjithë gjyshërit në botë ku ekzistojnë, më tepër i dojnë niprit edhe mbesat se sa fëmijën e tyne, vajzat edhe djemët. Ajo ka ndodhur edhe me mua, edhe me të gjithë, që edhe Dani tash edhe po tregon qysh përpara i puthej për qaf fëmijët se sa vajzat e veta, ishte një ndjenje posaçme. E di që keme pyet edhe mu si kur këta, kur e ke marrë vesh për lajmin e parë, për mbesa e parë, se unë mbesën e parë, unë i kam 4 besa dhe 1 nip. 2 mbesa i kam të në Prishtinë, 2 në Amerikë. Po, 2 në Amerikë edhe nipi në Amerikë. E në Amerikë, tash para 16 viteve ka lind Etna, pastaj ka lind Morea edhe Noari. Kurse këtu Amber edhe Dori, këto dyja. E kështu që unë jam ma tepër i dhonën pas këtyne dyjave për faktin që jetojnë në Prishtinë, ato edhe une me zaqetën misken, edhe gjithmonë une për kujdesna për to, shkoj i marrë nga shkolla, Amber është klasë 5, kurse Dori është në Qerdhe. E pas dite shkoj i marrë gjithmonë, edhe po të thëmë, dhe vetëm në punë që e bëj me dëshirë, prej që kom lindë edhe kur nuk ju vonona, është shkumja ime me i marrë edhe në shkollë, edhe në Qerdhe, Dani. Për para, s'kom qenë fort, si u mërzit pak, si u vonohet, dikuna nej, po, nash në punë, nash shkollë, nash fakultet, e këtu, ja, hish. Ja, këtë dëhet me minuta me sekonda. Po, me minuta me sekonda. Por, qështu tash ato, për shembull, bohen kjo Amberi me atë Moren, janë pak ma leveshme, ma problematike në atë kuptim, se si kur Ganja që tha, Etna është shumë ma e tërhekun, edhe nuk është qaq shumë ma e vjetër se këto, sa është shumë ma e pjekun se këto. E këto, mërë me menë më shminkatin muë, edhe këtu në Prishtinë, edhe në Amerikë atje, lujnë thujnë dashmet masirat. Unë ani qatë do një bomni veç masirat. Po, e qështu, e këtu shfrytëzoj gjithmonë se këtu janë shumë të angazhume. Kjo Amberi shkon edhe në voleboliste, po ushtron që 2 vite, kurse Dori është balerin, balet, e atje Etna në basketbol, edhe Morea e djalin Noari futbol. Futbol, po edhe ai është i natëgji i madh, e ka qef pak u ka përngja mu, ka qef pak mu, po, mu lavdaq, atin mu fry, dhe ke po, su më ka ra, tha mu kur, tha. A Gjeferit, nuk i lavdu, puna jote ka folë vetë. Po dhe jo, unë vëshë më folë të vërtetën, ju ka ra, si, po. E aj, tha, ja kish bo babës vetë, para se më ardhë, Valioni ishte tash me mimozën edhe me fmi, para 2 javë u këthyn, unë e kam qef me nejt me një personalitet,
sportit që është VIP. E tash ai VIP e numëron të vetëm djalin e vllavit tim se ai lun për Partizanin e Tiranës, edhe në Ligë të Evropës, se kjo me Leartin. Po më tregon Valoni, thash, o Valon, thash, tregoj ati Tarlamishe, thash, po unë jam ma VIP se ai, ku kum lujt ai, unë thash shqiptar tjetër s'ka lujt kërë, edhe po qërshi, edhe fakt që shku me Jetonin edhe Valonin, e kanë qyrë një loj, ka lujt Partizani Tiranës me Romen në Tiranë. E aty e kanë qitë edhe ja ka bo mami i vetë Mimoza, thët, Noar, çka ki me tregu gjatë asaj lojës që apo, thët, edhe a pa të knacin, tha, matë madhe, pa ata kur zbrita poshtë edhe ma japin flamurin, tha, ku që zi, tha, në për teren, në bashkë, që që vjetin fmive. E veç, kjo është e papërshrushme, Labi, ti je i ri, inshallah i më rrinë si kurse na tre. Amin, inshallah. Hish pashybe e she sa është. Kjo është e kotë nëse ne e themi. Kjo është po, mundohemi me spjegu. Kujtohet kur nona e për shembull ndonjëherë na i shuflak fëmijëve ja u jap shumë. Se u bëj shumë krejt motrat e vllaznit, fëmijët krejt gati thuja se një gjenerat, edhe ata mas nej. Po. Mos e re, mos jam sha. Haj, Benoni, thojsha ka njëherë, po s'mënësh me dashti ma shumë se one. E jo thëjke, se ti e re, ki zemrën e fort. E na tu plak, po shkojmë zemrë, ato na u ligështu. Edhe na, me mosh, normal që i doj ma shumë nipat e mesat, se kur i kemi pas tonë, s'kemi pas ko. Po. E këtu do është atë me tonë, për shkak që këta do është me mund ndërlidhë dhe me i diskutu, se shpesh herë diskutohet edhe në shoqëri se nuk keni pas mundësi për mi jep dashnin fëmijëve, juj për shkak angazhimive, punës dhe gjithë shkapit, e sot lidhesh me nipat e me mbeshtat edhe mundohesh këtë dashnin që e ki pas edhe kohën që se ki pas për fëmijët tu më jep nipave mbesave. Dhe me tonë, kjo që ta... Unë spjegoj pak ma ndryshe, po flas pikandit ten. Pa. Sigurisht që kena pas ko, sigurisht që kena mujt, po une, po më doket, ndoshta se kom gabim, po ndoshta mosha pse më pytje, edhe tjera ndjenja e në të na, kur e na kontri, sigurisht, edhe në që thonë, kur do njeri për diçka ka ko, për gjithë shka kur dan. Mendoj që kemi pas ko, dhe mendoj që ju kemi kushtu tamon për atë ko, tamon. Mirë, po jemi konë tri. E ndryshe dashnia janë o reflektu të fëmijët tanë, të e marë parasysh moshën tanë. Kurse tash, pa e thëmë, lirisht për thëmë, ka pleqnia, unë për veti, unë i kom bush 65 vjetë, edhe ndoshta pse ka një tha mirë, kemi pas angazhime, kemi pas obligime, tash ndoshta pse kemi shumë ma pak se përpara gjithë shka, edhe kemi ko për gjithë shka, edhe thjesht që të ko që e kemi kuna tjetër, veç nipave mbesave, veç me ta. Ky shumë mirë e tha, unë shkoj në qerë dhe me i qu mi marë, për mu knatësia ma e madhe kur për shembull qika më thot, nuk ka mundësi me shku mi marë, ku më thot, pap të lutem, a mund të shumë kapsht me shku me mi marë. Qikat apo në shkollë me ma marë qiken apo djali. U thëmë zotit gëzoft se më ndrej që ditën. Edhe më kalzonë sa ora dalin, edhe une jo me shku, ndoshta 2 minuta, 5 minuta ma herët, po pi qefit madhë, sigurisht një 20 minuta gjysore, edhe me kryin derë atje kur bje zilja me dalë, edhe kur ma afrohen nga gjysh ati arme nga marë, knaqë, ja u marë qantën, si zakonisht të krejt nga gjysht që i bojmë edhe gjyshet, ja u marë qantën edhe me njëre ja nisin ato, apo atë historinë e vetë që kanë përjetu gjatë ditët shkollë, edhe une indigoj knaqëna edhe më drejtohen, gjysh a gudzojmë qështu, për shamu me bledisha, që kanë që e fëmijë? Po qysh nuk gudzoni për shpirtin ja u japi gjakën, pikën e fundit, qka dëni ju.
edhe qika vesh më thëtë në telefon, a i more, po, bab, më shio boj shefin shumë, hajtë këshyri pun tuja ti, jam shefi telefoni, vjem rahat, po, është zotin. E qështu, mendoj që, dhe më thonë, unë për mendoj, është mosha në pytje, edhe po vjeni në atë bëllë, po, ja kena nisë më plak, dhe më thonë, ka pësnia. Jo, kosh, ja. Unë është jam plak, unë i kam, jam dalë në penzion është të vërtet, po, fjallë shumë me vend. Vjetë janë veç numëra, unë për veti, i kam 65 vjetë, i kam mbush veç pasha zotin, nuk janë që i rrugën një 30 vjeqarit bashkë për kur gjëjsh. E ti, energji ki, kondicion ki, gjitha dhe me thonë nuk ndalesh edhe së dhe kësaj dite, bravo. Tek pjesa ndështë ma e ndishme, e përmendi Ganja, se jena mësu për po e marrë shembull, da kanë fut ka i shuplak, ja këni epë, ka i shuplak. Sët kur vinë po e marrë shembull tek ju, edhe në një moment kthehet dhe me thonë, qof vajza, po qoftë edhe djemë, dhe me thonë edhe i kthehen thmive. Nalu, ullu, mos fiskate, i bërtasin, sen, qështë e përjetën një ato, po le më mëse qoftë zotin mja e hina i shuplak. Se di se gjyshët dhe gjyshat, e marrin shumë për zemrës. Për veti ka momente që nështë aja u tërheki vrejtjen edhe, po kur e një ato vajzën, sidomos se vajzën e kam afer, se djallën e kom në Amerika, atje me fëmi, nuk i shok këto, edhe kur të vinë pushim janë pak matë na kursejnë na drejtem, se edhe janë shumë matë urtë, falë ganë se këta fëmijë tanë këtu, fëmijët e jashit, janë matë urtë. Po, edhe po ju edhe prind, do me thonë, djallë e nusë janë na kursejnë na drejtem, se thojnë këta spishojnë shpeshe, si kanë këtu e, po i lirojnë, adhe nuk ju bërtasin, nuk i rejhin, nuk se nashta me përshpijat veta. Po vajzën kur të sha, unë ja tërheki vrejtjen. Thëmë, hej, qka të boni? O je trajnë të i budaris, a je menë. Qka të bëta e muë? E ti mu? Jo, e papuqen veç në dore ke majtë. Papuqen veç në dore ke majtë. Arite, me bajt e ki bajt, po me jam shu se o kum shu. Si veç si ja kum qilu kërë, sari kum gjumë, nësë shumë rogë, po. Me gjytë me papuqe, ka gjytë pa më mirë rogë jo. Te unë është, mu më vinë shumë rallë qikat, normal. I kanë burat e vetë, i kanë fëmijët e vetë, obligimet e veta. Unë veç me andjen në rënoj, edhe nuk kom qef mi ngushtu, mi u thonë, kom qef me marrë çdo ditë. Shyshe. Mirë po ty e marrë parasysh që kanë obligime, kanë burat e vetë mas pari, kanë fëmijët e vetë, kanë punët e veta, nuk i obligoj kur, edhe kur më vinë, ju kom thonë njerë dhe s'kom nevoj mi ju thonë. Ju lutem, ne të bojnë qatë dojnë, ne të bojnë. E zakonisht, nonat, kur shkojnë të babat, të nonat e veta, ju folin fëmijëve, mos bë kështu, mos bë kështu, mos bë kështu. Po, mos bën shpitonde, mos bën shpit gjyshet dhe gjyshit. Pa, ajo është fëmija, ajo është kurështar me prek, diçka me bo, diçka me pa, dika. Mos i kufizoni bashkë ashtu. Unë e fëmijët e mi nuk i kom kufizu, kur në konë vëgjel. Normal, e minja nona aty në marë me ta, po, kur vinë mu qikat, po është zotin, thëmi, po bojnë shërë, po këta fëmijën bre. Leni në të prekin, në të bojnë qatë dojnë, po thejnë, o, në të thejnë krejtë bre. Qatë dojnë në të bojnë, qatë dojnë këta në fëmijë kurështarë, ju interesan, e men një send i bjenë për dorë punë e madhe. A mi re me që dorë, për fatë, nuk i kom pa kur, jam i lumëtun që i kanë ganë me karakter nonës vetë. Që do thot, nona vetë, do më thonë, e minja e ndjera, unë se kom pa, që ju ka piskat fëmive me tonë të nelë, jo pëse ta shë e ka ndru jetë edhe unë po flasë mirë për to, po kjo konë vërteta, se jo konë shumë, nuk dhja egziston do një gru, a ka do një gru që kore që jo konë e but,
Me që dorë në fmi, kur. Me ju piskat fmive me ton të nalt, kur. Se di çfarë njeri u kona ajo. E fmit e mija, kur vinë, si kom pa që ju piskasin, A mos të kursejnë edhe ty? Jo nga teje. ndoshta Jo mirë, nga po, teje, për shkak se e kanë respektin tanë edhe din që kur nona atyre nuk ja piskat këtëm edhe tash vajzat mi piskat fëmijët vetë nga teje diqysh. Gan ti je non, femën, gru, edhe vetëm ti mundesh me spjegu mami se unë si mashkull, burr. Kur shkon te nona jote, kur je shku te nona jote, a ki ndajt me rezerva apo e kon tamoni e lirë në shpitonde? Se faktikisht ajo, kur shkon te nona te baba, ajo është shtëpia jote. Unë qikat e mia, Shtëpia jonë, qikat e mia unë ju them kur vini ju vini në shtëpitë juaj. Ju nuk po vini në shtëpitë juaj, kjo është shtëpia juaj. Deri në atë sekond sa unë kam ymer ju jeni në shtëpitë juaj. Që do thotë nuk guxoni ju me ardhë dhe me ndajt me rezerva. Pa. Shpitonde je. Në moment s'kina najt kur me rezerva. Edhe kur e shku te nona te Jo, baba. po Sa mirë. adin qysh, ka pas raste kur na e kena kursy nanën tonë. Sepse ajo ka qenë, qash kam pas regull në shpe, qash ka qenë strikte për gjithë qka, edhe na për me kursy, sa ajo filloj me bo një mosh, edhe për me kursy nanën, mas ne na i kena kritiku e i kena ndalë fmit, po kur në sy asaj, as në sy babë, se kur prind, qasit tipa kanë qenë që kur njet, na nuk ja u kena një që po thuti që e kanë ngrit tonin, gjitha ta i na bo 2-13 mijë në atë. Apo me ndru qeherën. Absolut kur. E për që ata na i kena kursy tani, sepse ata e bo një moshë dhe për shkak me respektu nanën, për hirë që asaj regullit që e ka pasur. Shpe na i na mundu mi kursy mas një fmit mi ndalë. Veçëre në periudhën, kur i rrit fmit tonë, ata kanë dalë, kanë lujt mahal. Pa. Sikur na. Po, Edhe edhe na. Po. Edhe na kemi Po, luajtur. sot- edhe na. sot- Tash jo. sot do Tash telefon. telefoni, tash mrena, në përdhoma, ka ndryshu e gjanë. Ka ndryshuar gjithçka. E kena pas edhe ma të letë, nështë edhe se as nuk jo ngucë mahal, as nuk kanë kriju probleme, as. Ja. Se kemi qenë të gjithë lagja, në Bashkë. qështimi familje. Po. Barabat, jesh. Unë pak po dallojsha prej Ganës edhe Danit se unë ka pak bërtas, ka pak. Po s'kom qaj bëj, ajo do men tem, unë ju mësu e gjithë me kom temperamentin e kom unë kom bërtit në krejt, jo po në krejt Evropën, kom bërtit gjithë, që shtu po folin lojë. E këta, bile, miska, gruja, si e normal që këta ju nërë të Amerike, rrinë vesh një mujë, po shoj gru, thash punë e madhe që ju nërë, thash, pak, une, a mjëra, s'kur gjuhise, po ata heq, po janë nisen me emitu. Dori, dubi, dani, mani, une, e u harresha dhe emrat, a bile u që dita me danin nën veta, atë që pja u manë me, sot veç ato që pi manë, tipu mu që edhe një fakultet me kry në Universitetet Kosovës. Sa janë, ja 50. Po, Krejt me randi, po me po që më talë, e jo, qëfar una zët me të shku mendja, mira shu plak, as di shka fare. Po të thëmë, në ditë mija, ata veç edhe kanë qenë shumë fëmija tonë atëherë ma ndryshe, ja ju ndalë rrugë me lujt, edhe kur në ardhë, i kanë pas librat e krejt. Ta është që the ti, Telefon. këta telefonat, këta iPadat. iPadat, po. Televizionin, Po, sani. televizionit, gjitha këto, pastaj edhe që piqojmë, jo shkon në kurs, jo të anglishtes, jo shkon në sport, e këto, vesh me të vërtet tash, te për jënë ngarkum. Labi, gano shumë jënë ngarkum tash fmit. Unë e shoh këto dy vajzat e jetonit e të merites, sa jënë ngarkume. Shko atje, shko aty. Kanë aktivitete ma shumë. Po, kanë aktivitete ma shumë. Kanë libra. Sigurisht, libra, mos flasim. I thom Amberit, që gjyshi ta merë qontën, që tha, Dani qfar ajo s'ma len, a i me nëzje qënë, ajo kure marë ajo, a i ka 15 kg, 20, që ka dy sa i ka. Katastrofë është, katastrofë. Telefonat sa e kanë anën pozitive, kanë edhe anën negative, për shembull, dy mesat e mia që janë këtu në Kosovë,
po e flasin anglishtën me fëmijët artanit, nuk po mund është mi Po, dallu. për shkak të Po, për telefonit. telefonin. Edhe me përdor teknologjinë, se shumë herë unë pju thom, hajtë këqyrë ndesh ma që telefon, se s'di qka ka, e kum prejk dikun nga bim. Ata prejt vogël teknologjinë. A onë tjera negative është e vërtet që ja u shkatron syte, Unë shumë kur jam gjana tjera. këtu, dhe më thonë bashkaresht, bashkë, edhe sidomos po flasim për një tardhme tonë, edhe një tardhme të shëndritshme, nëse dojmë me pas, unë viç kisha dash që me pas kujdesin, çdo prind, me pas kujdesin sidomos te TikToku. Te TikToku është njëri për rrjeteve sociale, dhe më thonë që çka ti teket dikujna qet diçka. Kështu që edhe nuk mundesh për me hek. Nëse poston diçka, vetëm ti mundesh me tërhek, se nuk mundet askush tjetër për me tërhek. Nuk e ka drejtën. Kështu, me pas kujdes sepse ka raste dhe ka video që nuk bën asnjë një fëmijë për me hy për me shiku. Kështu që TikTokun ju kisha lut prindve pas kujdesin se nuk mujm dash të pa dash na telefonin nuk mujm gjatë gjithë kohës nëse e hapim ja kontrollu çka është u bën to, po sidomos nëse e shohim që është te video te diku te TikToku kisha pas dëshirë që me pas kujdesin. Okej. Thonë që dashnin edhe nipa duhen më shumë se fëmia juaj. A është e vërtet nuk e kom përjetu hala. Për mu s'është e vërtet. S'është e vërtet. Me thonë nuk është që... Edhe fëmijët e mi i kom desht, se di sa i kom desht. Tash njësaj, qysh i kom desht, gano, falë, fora para te, qysh i kom desht, qikat e mi edhe djalin tem, Fjolinën, Donën, Fjandën, Andin, vazhdoj mja u desht edhe fëmijët e tyre. Adin, Gani e tha shumë mirë që shkanë thonë nona tana, baba tanë, gjyshit edhe gjyshit tanë, mjelta e mjeltes. Po, unë e di që i kom desht edhe qikat e mija shumë, edhe djalin tem shumë, edhe jam i lumtun që vazhdoj me desht edhe nipat edhe mbesat njësoj. Lapun s'po flas me gramatikë. Jo. Unë nuk flas me gramatikë, nuk flas tamam, për jonë që... Ti me matematikë, vetëm realitet. Është e vërtet që me fëmin tanë, shika, njët, në karierë, në gjdo gja, veç fëmin tanë ki qef me pa për para prindit, mbi vetën. Edhe kam përshtypje me hyp dhe në qiell. Apet nuk Nuk gjesh. Po shumë mire spjegoj Dani që krahas fëmive tu i don edhe nipat e ata, tashti nashta dikush në heret dhimet pak ma shumë me qenë pak ma pa qef, ma i dopta, apo kupton. Ajo dhimta është diçka tjetër, po dashnia shumë me drejt e spjegoj Dani që fëmija i yti edhe fëmijët e fëmijët krahas fëmive tu i don edhe fëmijët e fëmijët. Unë po pajtohem me Danin kur tha, ndoshta tash edhe Dani ka qenë atëherë këngëtar shumë i njohur, këtë edhe tani është, e unë kom qenë sportist edhe fëmijin 2 djemë kur më kanë lindë, se një vjetë 4-5 muaj i kanë ndërmjet. Atëherë në atë kohë ishin ata Kroacis, Vllazërit Petrović kanë qenë basketbollistat fort. E unë e pak, i kom qenë lafazan, të isha 2 djemë, i roja më kam i bo dhe më bo ma të mirë se Vllazërit Petrović. A dy në gjithë konë, shë qa qalëm unë në për jesh Jugoslavi, po. E krejt, edhe për ju të regoj pak tash, unë i kom pallastu e gano. E gruja nuk i lente. Mi s'ka mbërtit ke mu në për hotele shumë luksozen, në atë kohë, në për Kroaci, në për Dalmaci, po në isha i popularizum, i mash në ato kolizat që në bojshin ushqimin, në din plan. U vozit që njëni me tjetër në ato, veç keshin. Tash, gruja jam kish milon nipat dhe mbesat, se ajo është ma tolerante se unë ka pak ju bërtas, Dani. Ja, nonat janë ma tolerante. Po, ma tolerante. Mashkut janë ma temperament, ma eksplosiv. Ma tërhek, vrejtjen, mos ka po me bërtit, mos shtu. Po nësë muna më ndalë, pa bërtit, thash. Po,
por kur gju, se në fund tani unë ma shumë i kyri. Ata ishin mësua ata të valonit në Amerikë i kanë krejt qitoret shumë largë, sa këtu në fush Kosovë. Gjyshi dhe ke përna hahet diçka i shqitorja poshtë, vëre. Po që gjyshi që paret edhe shkoni atje. Po merrni, do të thotë fëmin për i mashtran, prap me sende, me këto të këshyrnet, me të gjitha ato, pastaj unë i marshane për lojna, i qojshan stërvitje, këten, pishina, gjithë, edhe atje në Amerikë, edhe këtu, po unë jetë vetëm merak, unë që tash s'po muna, edhe në Prishtinë, edhe në Amerikë me arrit, se dhe atje, unë ju mungoj shumë, unë e di, por fatbarësisht atje, fëmija valonit i kanë gjyshin pej dajve, kanë atje. Samiu është baba i Mimozës, është atje, me familje. Adin, kështu që ata e hekun merakun e gjyshave dajve. Atje, vetëm një muj, kur shkojmë, rrim ka 2 muj, 1 muj e gjys, e qështu, valon e pa të marë që 2 vjetë, kur deshtim mis ka mu penzionu, shpinë shumë të madhe, 3-4 në Amerikë, për me shku na me u dyndë atje, me jetu. Po, Selen Kosovë. Selen Kosovë. Jo, me shtarë Kosovë, nona ime. Para juve, do të thonë, jonë disa 3 kutia, se të në kutinë e ju e keni ka diçka, që në pakt jo mundu në atë aspektin. Të më gona, ape hapë, kjo është kutia jote, dan, qaj është e jote, ata letë. Se të dhe prej juve, kisha darës dhe me tonë në është një zarbë, me ka një letër, që janë shkru pikrish dhe me tonë prej atëmve dashnime t'juja. Qëre, nuk janë krejt komplet, po për ndonjonit, se nuk janë krejt komplet, po për ndonjonit. Kështu që ganit kisha lut me ledzu e para, nëse mundesh. Ja, nuk vete as mu as Feridin e kena basketbollistin më të mirë shqiptar gjitha konave. Mendoha mos për vetë dikush pinipave apo pimbesave, po kjo e kalzoj që Besa, apo për ju ka basketbol? Po, të dyja të atje mu nuk më vete, do një nipi jotja, apo do një mbese jotja, mos ja ka nis me të trashigu. Po mas si se vete, unë për të kalzoj. Jo, unë pret njëra e gjithë e letërën, pra. Unë gut. Pret më së më gëtë. E lezën letërën. Okej, mos i hapni ju dytë. Mos i hapni ju dytë, e ta lezën ganja. Hajdu. Te ta lezën ganja, po. Përshëndetje, nanë. Shpresoj që kjo letër t'ju gjej mirë. Jo shumë kohë më parë, ne u kthyem në Amerikë dhe po jetoj me kujtime që i krijuam këtë verën që e lam pas. Sigurisht që pjesa më e rëndësishme e pushimit je ti dhe gjyshi që gjithmonë mundoheni të na i plotësoni dëshirat, duke i përfshi gatimet tua të mrekullueshme që i shijojmë pa kufi, shëtitjet e gjata të sheshi duke shijuar misrat apo kolomoqin, pambukun, shumë gjërsh dhe akulloret. Të falenderojmë që je pjesë e jetës tonë, që je një gjyshe shumë e dashur dhe pa lodhje na mëson gjëra që nuk i dinim më parë. Të duam shumë, Klea, Bora dhe Leka. Një kujtim e bukur edhe një dhuratë e bukur, edhe një vjetër e bukur, e kam edhe pasaj Guxan, edhe ka një buket me lula që kom përësit për i të lishtës të ape, për në emën të atëmve, dan ape lezon letër. Edhe pasaj plasëm për emocionet e për krejtë. Letër gjyshit tim të dashur, kush ma pas ka shkru? E bukur. Këtë letër po e shkruj me shumë dashuri dhe admirim për gjyshin tim të dashur. Jam e lumtur që kam mundësin të shprej me fjalë shumë të vogla për ty gjysh që të tërgoj për mes kësaj letre se sa shumë vlerë për mua kujtimet dhe mendimet e kohës sa isha shumë e vogël që i kalom së bashku jam margaritar
të çmuar për mua. Urita bashk me muzikën dhe këngët e tua. Një kujtim të veçantë që më dhurove është kënga që ja realizuam bashk. S'pe lexoj mo. Pa, dësh. Mbesa jam e madhe Alina, ka shumë talent me kënu, e kemi bo një kongë bashk, e ka pas një shfaqje në qerë dhe në shkollë, nuk e di sakt, e ka pas një shfaqje e kemi këndu bashk. I ka 7 vjetash, o sa ka talent Veronja me kënu, o sa ka talent Veronja. Më thonë, Alina ma ka shku këta, shpirti gjyshit. Nuk di ku mbeta, realizuam se bashku, për festën time të abetares, e titulluar me këngën tua Urita, të falemderoj për gjithë shka që bërë për gjithë familjen, sidomos për nipat duke qenë burim i madh i ngrohtësisë. Mësimeve dhe ngrohtësisë duke u përpjekur të na plotësosh edhe dashurinë e gjyshes e mine, më thonë grujave, e cila nuk në jeton më. E lumtur që kam një gjysh si ty, me dashuri dhe respekt mbesa jote e preferuar, Alina. Faleminderit. Emocionoj shumë, faleminderit kap shumë. Dan, edhe që kjo është, qatë po e do veç. Faleminderit shumë. Këto kom ja qu Alinës. Po. I kom edhe 2 binake, edhe të voglen të Fjolinës, që thashe ka djalin edhe 4 shika. Po, më e kom një strategji, kur vinë me ndajt apo kur isha, cilën apo cilin e puthi e për qafi, thomë, shpirti gjyshit tje maj miri gjyshit. Apo zemra gjyshit tje maj mira e gjyshit. E bile njerë ma pa të bojë qika e madhe Fjellina, tha, bab, bravo, tha. Sa mirë, tha. Ka në për qaf e puth i thush tje maj miri, tje maj mira. Po qikat e mija që shtu duhet, se nuk bon me bo dalime, se fmit, normalisht i përcidhin këto sende, edhe nëse njonën e puthi 7-8 herë, edhe tjetën 7-8 herë. Nëse njonën 7-8 herë, edhe tjetën. Nuk di se krejti du, krejti kom të shpirtit të gjakit edhe të tranona për ta. Këna me folë pastaj prap këna mu këtu të letra. Gjithë shkapit të ta lezën edhe Agjiperit dhe më tonë letrën e ti, edhe pastaj këthejmë të pikrisht të këto emocionet. Gjyshi. Për gjyshin, tonë mund të shkruhet shumë, por do t'i themi vetëm pak prej tyre. Se cili gjysh është i mirë, por gjyshi jonë është i veçantë, shumë i veçantë. Njeri pozitiv, qesharak dhe zemër gjërë, e si kurse nëna Terez, librin e të cilës për momentin jam duke lexuar. Ai është partneri im i krimit, po, më thojza. Përveç tjerash, ai vjen dhe më pret çdo ditë në oborrin e shkollës. I them rregullat për të ofruar me vetur sa më afër për të më marrë. Ai më plotson çdo dëshirë mu dhe motrës time. Me gjyshin tim merre me vesh vetëm me një shikim. Andaj dhe të gjithë me thonë që i gjasoj shumë. Do njëherë më vjen siklet se të gjithë e njohin dhe e përshëndesin, por a i rezulton aq pozitivisht, sa që njerëz nuk gurojnë t'i afrohen, t'i folin, të bëjnë foto me te dhe mbi të gjitha nëse kanë nevoj edhe t'ju kryen do një punë. Kur mendoj tani me pëlqen kjo dhe jam krenare për këtë. Për fund, jam shumë e lumtur që gjyshi është
bash ai i madhe i fesha, si që quajnë të gjithë zemrën. Mbesa, Amber dhe Dori. Të dyja, po. Tash veç Pas kanë shkru letrën tamam kështu, po? shumë, krejt original, edhe është e vërtet, Dori nuk mërzitet se Dori shumë dhe ti ka si të mijat, pes pare si ja përkërkon, lider është. A Amber ngurohet e thot, mos ga poti me ardhe të shkolla atje me i. Po, pastaj në për qëto tash unë e shpizaj, ka pak këtë autoritetin që e kam në shoqëri e krejt këto me makinë, me kerë, kasije, kështu, thot, jo gjyshi, heq, ali tash po kështë që 2 ditë kom filluën tjetërën rrugë me dalë me pritëm, pse atje ma ngatë, veç me më largue prej atje, se unë i shkeli ka pak do regula, e qështu... Jo, se shkel, mirë. Po mirë, edhe po, më rëme men, tash që më shkon në erva, po thëmë, tash haptas letën dhe gjënë, shkojnë sërviti, unë atje thët, mos hitin salë, në palestër, i vjen bare pe i mije, i vjen bare ajo, e mbarshme është. E kështu, por është knatësia, din, është akoma e vogël. Atje në loj, vjen, unë i thëmë, mes pauzës lojës, topin, ja bin, i thëmë, Amber, merre dhe shko shotame. Thët, jo, mos del prej këturit. Po, qa kimi bo? Po, tash vjen të rritë edhe... Mbesa, vajza e vajzës, Danina, Po. prej shkollës edhe po thot, hej, nan, more po të njohin ty atje krejt në shkollë. Unë e nan burna që të këm gjyshe thash faliminderit nanit. Tha, ma ki po të njohin, unë ku për thëmë Mbesa e kujna e në krejt po të njohin nan. Edhe po thujnë është shumë e mirë. Faliminderit nan. është knatësi e madhe, dhe me thënë, është knatësi shumë kur është dëgjoj. interesant që fëmijët e mi për shembull kanë guru në shkollë me thonë që unë jam vajza se djali. Fëmijët jo, e tash nipat e Mbesat po. Dani, përmendi Feridi, tash unë e lash dhe me tonë të Mbesa për shkak që e të regove të pjesa e betarës, kjo e ka trashëgu pak vokalin, e ka trashëgu pak zanin, dhe me tonë Mbesa. A dyshysh, E tjerat, ajo në tjerat, a vish njona. hala nuk e di cili ka talent. Për shembull qikat e mia, Fjolina. Zonin e ka, jo pëso qika eme, po super zo ka. Shumë bukur kënon. Fjanda, super kënon, po Nuk e kam dash më marrë me muzikë. unë s'kom desh milion. Jo, okej, bra. Unë s'kom desh vetë milion, për asyt mia, kom pas qef nuk poraj, kom pas qef Andi, nëse atia kishë japi lumi zot talentin, po për me knu se ka jep, nuk kom provu asnjere me shti, me knu, me ndiku, a ka prirja, a ka talent. Edhe tjetër është se ai nuk ka insistu kur me thonë, bab, ma mërbu ndo njën mikrofonin, ta përvoja dina muja, kom zoa, di që s'ka insistu kur, kështu që e kom ditë që s'ja ka jep zoti, edhe që aty stop. Andi ka talent shumë, ka vesh, absolut veshin e ka. E mbasi nuk u bo pi fëmijëve të mi dikush, nuk po juraj, kisha pas qef, pi nipave apo pi mbesave dikush mu bo, po i madhi, Anisi ka shumë talent me knu, pa ajo është qika e dytë, dona më rënon në Belgjik me fëmijë dhe me burin, edhe është i vogël, është i ri Alani 11 vjetë, nëse i shkon këtu ndoshta, ato e kom taj, e kom vrejt që ka talent, te Iliani se kom vrejt, nuk e kom vrejt, është i dyti i nip, që te Alina e kom vrejt të Mbesa, te këto binaket Ali Asja, janë 5 vjeqarës, si krejt fëmijët janë eksplozive, temperamente, gjalla, këcejnë me muzikë, krejt me kongë, pa të ato se kom vrejt, mandej të dy një pa tjerë, fëmijët e Fjandës, Daedi edhe Edeni, hala nuk e di se janë shumë të vegjel, nuk i di, edhe Aina dhe Arisi ata janë 1 vjeç, 8 mujsh nuk e di ku gjo, po për Alinën jam i lumtun, e kom pa që ka talent, edhe mu ka bo qefi shumë
si krejt fëmijët e sodit që janë shumë të zhut, shumë të mëshëm, Memli Kelmendi e ka bot kongën në pej, edhe më ka kallëzu, kur o shku Fiorina Qika me to me incizu, tha Dani më ka befasu. Fëmija, tha, 6 vjeç, qash prirje, qash talent, kur o hi në studio para mikrofonit, si me konë me përvoj kush e disa. Për njerë, tak, veç e ka ndiku pjesën e vetë, tak, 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 ma ka knaqë ta shpirtin. Talenti është i lindë, s'ka. Thash Zoti i Madh ka jep talentin, që do të thot i ka ga nonës vetë Fiolina, e thash që ka e me madhe ka shumë talent, ka shumë prirje me knu, e si duket i ka ga nonës vetë. Edhe... Mas pari gjyshi ka një. E përfush. Kom qef edhe dikush prej nipave, për shembull djemt të fjandës, Daedi edhe Edeni, kom qef, dytë me mëknu kom qef, edhe Donës, edhe Anisi, edhe Arisi, Shalla, e Iliani kom qef, Iliani e kom bukurosh, pisi, ajo është bukurosh, pa i për muzikë fort, që janë dinë që është, ajo ka karakterin e babes vetë, me gra motora, me gra kjere, se baba vetë ka me rak motora edhe ka qef kjere, ai veç është i fiksum ka ato sende, ato e kom pa që si janë din, po Anisi edhe Arisi Donës kom qef, nëse ja u ka jap Zoti, edhe Daedi edhe Edeni, edhe ata kom qef, me mu po këngëtar, po që ka e pidu me Allah. Po që Interesante të une është djalin edhe vajzën, për shembull djali ka shumë vesh për muzikë, po vajza ka shumë talent, këndon shumë bukur, punon në një Puna bankë, i ka goma, që punon në një bankë edhe shumë shpesh. Ata kolegë, ta dy, kur po jesëm ta qëtësi, po e kënoj ka njerë, ka një kongë, edhe po më thuj, qa po lypë mëre këtu që po rejnë. je, më i tipë se s'po Po e të mëre dile kënoqa, ata po fitojnë pare. Po unë nuk ja u kum imponu, po. si kum thonë kur, e mesa po më trashëgan. Sa Ka e mirë, djalit Bora. sa E dyta, ajo Çfarë ka moshe? talent, është 10 vjeqe. Ma, mashallah, tash po mu i ka veç. Po, i ka bo veç Tash po mu i dukon, ka mu orientu. kanë për fëmi, po sa shpresoj mirë. që, po shpresoj që ju dytë, kryesisht, a kanë kërku ndo një herë për juve ndo një kongë? Para se me ra me flejt? Nipat besa. Po. A keni të nëtu ndo një herë me ju thonë, hajdeni me gjyshin me ra me flejt edhe gjyshi ka me ju kënu, ose gjyshi ja ka me ju kënu. Allah, jo shumë interesant që tash ma qitë në men, jo. Kur se këtë Jo, dorë? jo. Në herë kështu, po mi kënu tu i dashte, tu i më ndaj po, mi marë kështu, mi marë, hajde me bërë me flejt edhe... Sa kanë qenë ma të vogël, kur kanë qenë djepë, sidomos lekën djalin e Artanit, ato po e kum kënu kështu. Ndjep. Po, ndjep. Për kështu jo, me lyp në i kangë, në i edhe shishqat, ashtë i fëmijët edhe gjeneratat e reja, për shembull, kur ka shkue Bora të Naimi me kënu kangën, kush i ka thonë të pëlqen, ka thonë Elvana Gjata. Kështu që, do më thonë atë të pajtu, e se generatat po. Generate aty në i dojnë Po, tjerë. i dojnë tjerë. Unë labe po të regoj për fëmijët e mi, jetoni dhe valionit të thënishë dhe dështë lindën, po. Por ata kanë lindë në atë kohën më të keqe, po thomë unë tash më të keqe lirisht, po them për sport. Për faktin që na ju uzurpun mas 10 viteve, pe viteve të 90, palestrat, stadiumet, gjitha ato, sikur se dhe shkollat e krejt. Për atë se plotën pysin, qysh gjemë tu mos më marrë, tash për ju thëmë ju, ata dytë kanë lujtë qash mirë basketbol edhe sot, jo shumë precis. Por da? E kanë lujtë basketin mirë. Jo, por jo se kanë lujtë, se ata s'kanë mujtë me lujtë, se gjemë të feritit po si unë, si s'lujnë si unë, leje. Hyqu, por ju them, pse vetëm për shkak të situatës politike që ka qenë, në patë në marë, 2-3 herë, kështu, pej palestrës, po muë edhe palestrë shkollave fillore. Edhe thëjke pse këtu s'pu shkon boramist atër, me ushtruhe. Po qëtu më afer janë fëmija, zdi qka, nejse,
E tash fëmijët e tyre, thash, etna është rrit, unë ka përngja muë, po edhe nonës vete, krejt është e gjatë, shumë e gjatë, o bo sa mëzacetja, sa gruja ime. Pa. Ajo, po, 16 vjetë. E lune atje basketbol, po jo qysh komun e qef, Pa. se nuk i jepin ata fort rëndësi, se qojnë stërvitje, pas stërvitje s'ka kur që. Pa. Krejt që ashtu. Edhe Morea, a Morea mo është ajo veç pak me zhvillume, po e gjatë, shumë e gjatë. Atu ku i kanë gërë për gjatësi? Pa lidhje dojve. Gjyshe, po, kur se këtu me po Amberin, leje që o sportiste e mirë, shumë bukur lunë volleyball, po dhe basket, por është energjike e madhe. Një ditë në shkollë, para se më lëshu, që tash në qershosh që aty, po shkoj me marrë edhe ishtë djerësit, po fillon ishtë nevrikos si me qajt, po dhe thash qa u bo, thash, a ke marrë nëj 4, qa u bo, se edhe, jo, tha, mazi, tha, kur gjusë që shkon, tha, me marrë 4, pse? Tha, kena hup, tha, qështu ata budal, do, po thot, për shokët vete shokë, që thot, e hupen lojën e kështu, energjike, dhe me thonë, mu marrë ke shumë mirë, e, tash, të e spegune, jo gjyshit, se edhe humbe dhe fiton sport, kur gjusë është, duhesh mu pajtue me ti, por ajo e ka dhe ata unën pozitive, që ashtu im kone edhe une. Edhe unë në gji nuk shkojsha në shpe, kur hopsha, lujsha futbol, kur kum qenë fëmi. E gjitha këto, por për ju them tash, s'ka pa ushtrime. Ju pa ushtru kur gjusë s'kini mujt me bo, unë pa ushtru kur gjusë s'kini mujt me bo. Unë e veç asë këmë flejtë Drejta, ku gjemet në tërprej. Po. I lumi Zot në ka ep talentin. Qashtu, Po, për me zhvillu kena vyf me punu. Vesh me punu. S'mondesh Vesh me ndryshe. punu. Po. Çdo ditë veç e mëson ka një send mirë, ka një send. Na ena kanë këta. Po. E knojmë, na jep për momentin, o pe bojmë diçka. Po. Na vjen dërmen. Au, që kjo ka mirë, çdo do të me përdorë çdo herë. Qashtu. Knon një herë, dy herë, çdo herë sa herë knon zbulon diçka të re. Edhe ti në Basketball, po. basket, çdo herë ki zbulu diçka, ki zbulu. Unë Se shkoj- nëse kishin mbet pasivizuar atë. Dani që pe përmeni edhe në emisionin e labit, unë aqë shumë e kom ushtru shutin labi, për ati unë edhe kom qenë larë, kom qenë shuteri ma i fort në Evropë, në atë kohë. në atë kohë. Konë problemi madhë. Ma i sakt po më Ma i do, sakt. I sakt po. Shuteri, po, ma i sakti. Pse? Unë shkojsha rreshëm me të ndjerin, Fadil Vokrën, me Gjerdet Pesin, e Ismet Bugujec, në kolegin e sa yj, shumë. në Bozhor, kënojshin atër Kariqt, vlëzrit. Kariq, Jetë ju folë para 40 vjetë. e ma shumë. Po edhe ma Po, shumë. edhe ma shumë, 50 vjetë. Në atë kohë kur kom knu edhe Po, unë, po. kur ke knu edhe ti. Po. Edhe, u bënë të ora 12 e gjys, atë po shkojmë shpi, unë e jo shkojsha në salë, që tash është sala e kulturës fizike, fakultetit, Po. edhe shkojsha unë aty me qëllim 1 orë, 1 orë e gjys. Ishe veç vetë? Maksimum 2, ja, 2 studenta. Aha. I marsha, ja, mu gjithë topin ma këthys, edhe mu ata bashkëtojtarët e mi ma kanë pru topin. Se, edhe, merë me men ti unë e hesha për 1 orë 2, a disa rrisha aty në salë, 8 ora 10, asa, arshin studentat, i fillojshin ligjeratat aty, ato ushtrimet, ma lirojshin mu një kësh, edhe krejt veç shutojsha si Po budal. ishtë tu ka shpërbly për të mirë, Shumë sigurisht. për të mirë, jo për të mirë, po shumë për të mirë. Unë Kështu që letë jetë një mesazh, letë jetë një mesazh që nëse edhe ai nalt ta ka jap, po ditë më shfrytzu ti, e po ditë më aboj zmetin, edhe po e deshte çat punë e arrin gjithçka. Kështu që kjo do të jetë edhe si një mesazh. Unë kisha dasht më ju falendëru për zemër, faleminderit për këtë natë veçantë, që hera e parë ndështë edhe për mu, për me pas diçka më ndryshe në kuadrë të emisionit Një kafe m'labin. Jena mundu gjithmonë me qenë bashk, me folë për punën e juj, për angazhimet e juja, për muzikën, për gjithçkapin, për sonte një ndjenë ndështë edhe pak sa më ndryshe, edhe pak sa më veçantë, edhe diçka më ndryshe edhe për mu që me pas një kujtim e me pas një mësim ndështë qysh mi dasht një patë mbecat e mi kur vinë, nëse kam fatin mi prit. Inshallah kemi pas ymer. Faleminderit nipit e mbesave të mia për letrën. Faleminderit Lulishtës Labi për lulet.
edhe një përve mbesave të gjithë botës, ju dhash Zoti shëndet e gjithat mirat një. Faleminderit. Dan, Edhe unë njësoj, faleminderit. Na duhet mu të falemderu ty, jo ti neve. jo, unë për falenderoj për shkak se unë kam gjithmonë një knatësi kur ju kam. Faleminderit shumë, po të përgëzoj për studion e re, inshallah të shkon barë ty edhe krejt stafit tënë, cilët janë bashkëpunëtorë tu, mu për vete na për para se me janë zgjerimin, edhe me Ganën edhe me Feridin e diskutum, po na pëlqen ambienti, Faleminderit. edhe për para i ki pas mirë, po tash e pas keni format ma ndryshe, që do të thot, ja vlen do njerë me bo ndryshim se është për të mirë, inshallah të shkon barë, faleminderit shumë. Po kthena në atë kohën e vjetër, kur e fillum të më tonë sonte, edhe po e tregoj para prakesh dhe më tonë që është edicioni 21. Labi Sa 21 të më Me tonë 21. edicioni 21 i një kape me labi. Çdo herë, unë mendoj, sigurisht edhe Feridi edhe Ganja janë dakord çka po du me thonë. Mendoj që sendet e vjetra janë çdo herë më të mira edhe më të vlefshme se sendet e reja. Ganja është super këngëtare, profesioniste. Ne të bën çfarë kongë në dën tash, nuk kanë mi apelqy dhe nuk kanë mi ndiku si kur kongë para 20 vjetëve, 30 vjetë. Nisoj është edhe të une. Si Ganja, si une, knojmë në për ahengjet ndryshme, jo familjari, mbrëmje, në për lokale, i knojmë kongë të reja në regull. Po kur ja nisim i knu ato kongë që i kena para 30 vjetë, 35 vjetë, 40 vjetë, edhe mosha e re, edhe gjenerata e re, dhe më thonë, edhe këtyne për ju pëlqenjë ato të parat se këto të tashit. Dhe më thonë, ato kanë ma te për vlerë. Njëjtë edhe për Feridin. Respekt për krejt basketbolistat e sodit që janë. Mirë, po, kur është në pyetje Feridi, kjo është, mi jap kompliment, që thojnë në 4 sy, nuk është mirë, po kjo e meriton, mi a thonë, po, apet po thonë, respekt për krejt basketbolistat shqiptarë, se kemi super basketbolistat mirë, po, kjo është legjenda, kjo është modeli i basketbolistave të sodit. Du më thonë, nëse dojnë me marë model që ku e kanë. Të mirë këta, po, kur përmendet Ferid Zekolli, kjo është, të të shka. Po është, aty të shvish po ndërlidh në është tjetër se konkurenca në cilën kum lujt une, edhe këta mi krahasu është si nata me ditë, shumë ka dallim ma. Me basketbolistat ma të mirë në tërë botën që kum pas rast me lujt. Edhe marrë me thonë, shumë kum qeni suksesshëm. Por tash labi, une po të përgëzoj për këtë emision, edhe për këtë studio 3, edhe një herit, po shfrytëzoj rastin, me qenë se është dita e gjyshërve, mi au uru gjithë gjyshërve ditën e tyne, edhe inshallah edhe ju e gjithë e arrin këtë moshtonën edhe këtë ndjesi të bëhen gjysh edhe gjyshe, edhe me fakt edhe përjetojnë atë kënaqësi, se më të vërtet është kënaqësi cilën me fjalë nuk mundemi me përshkrue. Edhe njëherë, edhe Amberit, edhe Dorit, për ju falenderohem për letrën, cilën e pas kanë shkruar, inshallah gjithmonë këta kalojnë, edhe këta bëhen gjysh si kur ne. Edhe këta. Edhe inshallah kanë fatin edhe suksesin. Edhe kanë fatin edhe suksesin. E i përshëndesëm gjithë. Për mu, ke një knasi edhe një e veçantë kjo natë e sëndme, edhe njëre për thëmë urime gjithë atyre gjyshreve, edhe gjithë ata të cilët kanë mu bo gjysh, edhe kanë me përjetu në më tonë edhe ndjesin, edhe ju i dash zotit sa përjetoj edhe une. Falemderit, unë nuk knaqë asonte bashkë me juve, falemderit. Nuk e di e një knaqë ju bashkë me juve. Gjabë, fala, ku gjë me të vetë diqka? Po, pa tjetër. Une ekspreso s'kom pi kur. Unë e di. Unë sare që e arë kur kape s'ki. Ta kom qitë kapën për para, apo kape me pi jo? E di një herë e kom prëvu ekspreson, mu ka dok e idh edhe se kom pi kur. Edhe kur pi kafe rrallë, ndo njëre pi macchiato, po 99% tomel,
1% kafe, kishe. Kështu që e shijove kafen, a? E piva ekspreson edhe ma kojti shumë, më falë, a bën me ditë, Pavini është Hamitit. e Hamidit, Suarekës, Suarekës, po. të lumt Hamid. Pasha Zotin, nuk pi bojmë reklam, as shumë- marketing, shumë- po, shumë e mirë, mu ma më ka kojti për knaqë. veti, A në është edhe mua Hamid, beti po, edhe... e pas ke Që vëtë super po, kafen e Kopja mirë. e mirë, muhabeti e mirë, Po. shoqënia e mirë, e kom qitë mirë. Bravo, kafen ma kojti fort Faleminderit. pëlqej. Faleminderit. Mendoj që edhe juve ndoshta ju ka pëlqy, Po shumë, ju bëftë mirë. Faleminderit Pavinit, faleminderit shumë për aromën e kafes që më jep studion e emisionit Një kafe me Labin. Po ju them, qëndroni bashkë me Një kafe me Labin për shkak se më njëherë kthehem me diçka tjetër, ka gjëra tjera të cilat i kemi përgatitur për juve, jo që është në fillim jeni njoftuar çka do të ketë sonte.